Karta e parë telefonike në Shqipëri tani vjen me një imazh të ri. Përdorni kartën Albred për të folur më lirë dhe shumë gjatë kudo në kabina telefonike. Kartat Albred i gjeni pranë pikave të shitjes Alp Telecom, Unionet, Alp Distribution dhe Posta Shqiptare. Albred, karta që i jep më shumë. Alp Telecom, lidhja më fort mes nesh.